Kombëtarët shqiptarë mbylli me sukses përgatitjet për ndeshjen e dytë në grupin B1 të Ligës së Kombeve kundër Gjorgjisë. Ekipi kreu seancën e fundit në stadiumin Air Albania. Trajneri Silvinho punoi me të gjithë grupin. Lojtarët janë në një formë të mirë fizike dhe do të jenë në dispozicion të teknikut për sfidën e radhës. Seanca stërvitore e kombëtarëve zgjati rreth 1 orë me stafin teknik që provoi vendosje taktike dhe situata të ndryshme loje. Atmosfera është fantastike dhe të gjithë djemt janë të gatshëm për të dhënë maksimumin në një stadium Air Albania të mbushur plot. Shqipëria do të kërkojë një tjetër sukses në kompeticion kundër rivalëve gjorgjan. Si ku që zinjt, ashtu edhe Gjorgjia vinë pas fitoreve në takimet e tyre të para në grupin B1. Shqipëria mposhti Ukrainën në Prag 2-1, dërsa gjorgjanët çekin me rezultatin 4-1 në shtëpi. Përqendrimi është maksimal tek ekipi Silvinhos, që kërkon triumfin e dytë në Ligën e Kombeve. Ndeshja do të transmetohet ekskluzivisht në televizionin Klan.